Në ditën botërore të luftës kundër kancerit, siç është katër shkurti, ministri i Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale, Ogerta Manastiliu, bëri thirrje për rritjen e ndërgjegjësimit për vaksinim për mbrojtjen e vajzave ndaj virusit të papilomës humane. Manastiliu tha se 15.000 vajza në vit përfitojnë nga kjo vaksin falas. Në fazën e parë të vaksinimit, ku ne konsideronim dhe një fazë pilot për të parë përfitjen e vaksinave kundër HPV-s, kemi arritur që të vaksinojmë mbi 2300 vajza të grup moshës 13 vjeç, fokusi dhe targeti ynë është që rreth 15.000 vajza në vit të vaksinohen me këtë vaksin dhe besoj që do t'ja dalim fal gjithë angazhimit të strukturave tona, të institutit të shëndetit publik, por edhe të kujdesit parësor. Duke folur për përmirësimin e trajtimit për sëmundjet tumorale, ministra e shëndetësisë ndau lajmin e mirë për instalimin e akseleratorit të tretë në spitalin onkologjik në QSUT. Kemi vendosur zgjerimin e programeve të parandalimit të depistimit primar, si kurse është edhe programi kundër kancerit qafës së mitrës, ku ne kemi përfshirë dhe testimin në përmjet testit HPV përveç vaksinimit që kemi futur rishtazi dhe gjithashtu edhe programe të cilat kanë bëjnë me diagnostikimin e hershëm të tumoreve që prekin gjirin edhe të kancerit kolorektal, që është pikërisht një tjetër ekzaminim përfshirë në programin e kontrollit mjekësor bazë. Nga ana tjetër, po kështu në Spitalin Onkologjik në Tiranë parashikojmë që të kemi gjithashtu një investim i cili do të rrisë dhe shtrirjen dhe gamën e shërbimeve të radioterapisë me akseleratorin e tretë në Spitalin Onkologjik në QSUT, që pritet që të instalohet në vitin 2024 dhe sigurisht do të zgjerojmë këtu edhe teknikat të reja të trajtimit me radioterapi. Sipas Manastiliut, nga viti 2013 është katërfishuar financimi për barnat tumoral, duke garantuar jo vetëm terapitë bazë, por edhe terapitë të targetuara 100% si Herceptina apo terapitë të targetuara për një sër patologjisht e tjera. Sot mund të mbulohet 100% trajtimi plot me linjën e parë dhe të dytë të mjekimit për 43 diagnoza, tha në fjalën e saj ministri i Shëndetësisë.